Al torni për më bënë, tha, edhe në që ki nevoj, me të një mund, diska që ka duhet, edhe unë përthor me vete, o Allahin, vlazni, kam dy të shpia, s'po më vynë, po bedjallin në dashurovan ty, vetë me vete. Mushën 14 vjeqare, jita e më ka morë kitë jitër koje, fatket së shtë ndodhe që shë ndodhe, vlazni të më zhdukën, baba më zhdukë. Kanë thonë orësu, po pra pak, nuk më kanë të regu farë gjenja. Për mu është jetë ëmbël. Për mu kjo jetë është që tonë 4 mure të shpijës. Jeta është shumë e mire, kush mund me punu. Edhe ju me ajë që i sjell gjithat e mirat në jetën e vetë. Kam me gjithë një shoqe që është duhet, kam që. Po, jo që s'kishna gjithë, po si më punë dalë. Gjithë nga përpuna, nga përpuna. Ma fështi s'ka, më në ma. Dhe është pashoti, ka të tjemë dy njusët. Dhe të teta, me gjithë, po, zoti. Unë shpresoj shumë, edhe ko me arritë sukses, se unë fortë.